Kandidati qendrës për president të Francës Emmanuel Macron nisi fushatën presidenciale me planet për trajtimin e terrorizmit duke detyruar kompanitë e internetit të publikojnë mesazhet e koduara. Fushata zgjedhore nisi zyrtarisht të hënën 2 javë përpara raundit të parë të votimeve. Në raundin e parë, më 23 prill do të garojnë 11 kandidatë. Duke folur në Paris, Macron tha se dëshiron të detyrojë ligjërisht kompanitë e mediave sociale që të japin autoriteteve qasje në mesazhet e koduara mes terrorizmit të dyshuar. Shtetet demokratike duhet të kenë një qasje në përmbajtjen e shkëmbyrë mes terrorizmit në mediat sociale, tha Macron. Ai tha se nuk është më e pranueshme që kompanitë të insistojnë në pohimet se kanë detyrim kontraktual ndaj klientëve ofrimin e komunikimit të mbrojtur. Macron tha se dëshiron diskutime të hapura me kompanitë Google, Facebook, Apple dhe Twitter.